19 shkurt nuk dilte gazeta. Dite është dhën, është bërë deklarata tek 18, është bërë tek Zyri i Popullit. Dhe me datën 21 kur ka rënë monumenti, është mbledhur kryesia e partisë te Ruaj Kavajës, në atë kohë kishte marrë zyrat e veta. Dhe kanë vendosur që gazeta RD të nesmen të dalë si Zyri i Popullit dhe të kërkojmë ndjes partisë së punës, të kërkojmë ndjes shokut Ramis, pse kemi rrëzuar monumentin. Kjo ka qenë e gjitha. Sigurisht që antarë të tjerë, si Shahin Katare, Gramos Pashko, e tjerë kanë qeshur me Saliun, për sërë t'i bënit. Dhe ka thënë që shikoni, kemi punë në gazetës. Ju lutemi, ka thënë, thoni Frogut, ta bëj gazetën njësoj si Zyri i Popullit, kopje Zyri i Popullit. Dhe ju ka thënë këtyre tipit... Në qëndrim? Jo, jo. E njëjta, e njëjta. E njëjta, e njëjti tekst. Po të shti o ndërhynte ose të nërhynte? No, nuk mund të rrështu, sepse s'ke si ndërhynte, s'ke pas... Jo, po pyes, po pyes. A, jo, të pritë të mbaroj. Dhe me që përbëjmë histori. Dhe në atë kohë më kanë ardhur Gimi Saku, Dolf Marku, që ishin antarë të... Teodor Keko, që ishin antarë të bordi, më thanë të lutën Frau Bëje se së mere është veshme atë. Si të bëjë gazetë më si Zyri i Popullit, që do me thënë kjo? Na ka qenë ora nga 8 e mbrëmjes, në atë kohë kishin dalë njerëzit shumë të tronditur, disa arrestoheshin, të dyrët e gazetës e dyrët e partijës kishin ardhur këta që ishin viktima, që kishin rëzuar monumentin, por që thoni tani na strehoni, na mbroni, se as kush si mbronte, na mbroni sepse ne tani po na arrestojnë. Ora 11 e nas, më kanë dalë me fika aty para redaksisë gazetës. Dhe në atë kohë kam bledhur gjithë gazetarët, ju kam thënë, keni shkrime, shumë të forta kundër komunizmit, dhe ata u çuditën se kishin marrë vesh lajmin. Natë natën për të dalë gazeta më e fortë, më e fuqishme, më antikomuniste, jam ulur vetë dhe kam shkruar atë shkrimin e famshëm që mbahet mend, a mund ta kalojmë duke qeshur me atë tau-taun, me pulat e agjëlleshit, se duhesh të qeshet nesër që të shkarkojë tensionet.